Shqiptarët paguajnë 7 taksa në çdo litër karburant që blejnë, një nivel rekord krahasuar me vendet e tjera të botës. Një pjesë e këtyre taksave shkojnë në arkën e shtetit dhe dy prej tyre për kompanitë koncesionare. Në çdo litër naftë që shitet në treg, qeveria shqiptare mbledh 37 lekë akcizë, 27 lekë taksë qarkullimi, 3 lekë taksë karboni dhe 7 deri në 10 lekë taksë rilicensimi. Këtyre 4 taksave që shkojnë në buxhet, ushtohen 2 taksa të tjera që paguhen për koncesionarët privat. Ato janë taksa e markimit 1 lek për litër dhe skanimi 1.4 lek për litër. Në fund, pas këtyre 6 taksave, paguhet dhe tatimi mbi vlerën e shtuar, i cili është 20% e çmimit final ose rreth 30 lek për litër. Kjo e çon barrën totale të taksave në 1 litër nafte në 109.4 lek. Po si krahasohet Shqipëria me vendet e tjera? Në Maqedoninë e Veriut, qytetarët paguajnë vetëm akcizë dhe të vëshën mbi naftën që në total arrin në vetëm 43 lek për litër ose 2.3 herë më pak se taksat që paguajnë shqiptarët. Taksa e qarkullimit në Maqedoninë e Veriut nuk mblidhet te karburanti, por tek automjetet, ndërkohë që taksat të tilla si ajo e skanimit apo markimit nuk ekzistojnë në asnjë vend tjetër të Europës.